po uroj dhe po besoj që po kalojmë mirë bashk, bashk me Samër një kafe me Labin, bashk me Vasturin në Rivierën Turke, aq më tepër kur jemi në Renaissance Paloma Hotel. Edhe kur i ken njerëz afër vetes, njerëz të mirë. Donikin e kam afër vetes, mirë se erdhe, është knasi që t'kam. Faleminderit, faleminderit për te e për ftesën. Edhe është knasi e ime për në kam pjesë e një kafe me Labin. Kështu që e di prisu e di zi arë deri këto. Kjo arë pa pik pritese për me kam pjesë e emisionin një kafe me Labin. Normal, për ty Labin është pritaj. U kam pak rrugë gjata, ma si thash është knasi e ime për me kam pjesë e këti programi. Kështu që pa pik pritese e mërtë. Qëre, knatësia është e përbashkët dhe knatësia është e jemja kur fakt shqiptarët cilë t'janë në përbotë edhe ashtë ma te për arrinë sukses. E mëjmë e thonë me plëtë kuptimin e fjales që ke arritë sukses sa i përket botës modelizmit në Suedi. Nuk o vetëm Suedia, po ki uhtu edhe në për shumë vende tjera ku fakt edhe ki pas për jetime këgjat më doja. Nuk është pak. Në më thonë gjitha ato që i kja arritë, por në tjetën bë gjitha, nasi shqiptarë dhe të mumburë dhe më krenu, kur i shojmë gjemte dhe qika tona, që po arritë di qka jashtë. Normal, është, mas pari, onë në vetë si shqiptarë, është knetësia imja me reprezentu Kosovën, në më thonë, sa ma shumë jovin Suedia, ma në këtë botën, se ato e kom vend lindjen edhe është knetësia imja me kanë, në më thonë, si shqiptarë i parë me arritë sa ma nalë. Kur jemi tek Suedia, je i vetmi shqiptar edhe që te Mr. Suedia që ke qenë, po edhe tuja që ndër vetmi shqiptar që ka pozu edhe për Kevin Kleinin edhe për shumë firmat më dhaja. Është një ndjenje mire, kështu që shqiptarët e Suedis sa t'jepin komplimente, sa t'ojnë bravo, halal t'koft? Jo, është shumë sa... sa duhet? është shumë që... Atu bashku banonë nuk ka dhe qa shumë shqiptarë, po ma shumë argumente përshemë në për media sociale. Ama është dhe me thonë knasija përse apet, jovi shqiptarë më edhe në kur të marrë argumente pozitive pej krejt botës dhe me thonë është knasija ime. Ama normal kur të ishtë që edhe shqiptarë knasuan me mu dhe se me arritë edhe mija, është diska ma bonus ma ekstra. Okej, para se me dalë dhe me thonë prapë se prapë tek puna jote tek ajo e përditshmëria jote më intereson me ditë rrojt pe kohet kështu tamonikit Kosovës. Rrojt pe tamonikon pe një fshati Kutllafs. Kutllafs është afër Mitrovicës. Është afër Mitrovicës, po te tuneli i parë, më thonë e Shalës tepër. Atu e kena pe babgjësh katra gjësh për mas. A më me vendbanim jam në Mitrovicë. Mitrovicë. Po. E, pi kutë lovëcit me shku në Suedia me pozu për Kevin Kleinin e mërë vërë. Në rëspoj atë. Kogja e mirë dhe kogja sukses. A ki prit vetë, në me tonë? Jo, nuk e kom prit. Nese tash nuk duhet me a thirë vetë se kom viti që ndoha, ma dhe i tash sa kom arrit, jo mi knasë me që kom arrit, ama nuk e kom prit që muna me ka një pjesë e Calvin Klein ose vish me mihi emri ato për shambull, se është një pej markar matë në dhoja në botë. Po, unë ka pri fati edhe vetë sa këmë përnu me vetën, do më thonë këtu e mundimet edhe të mija. Kështu që paga shumë edhe këmë prit, ama ma shumë është fati edhe qashtu e ra. Në atëm, a ma shumë ka babi, a ka mami kënë gjo? Ma shumë, është gjatësine këmë ka babi. Po. Ama pami në shtë këmë ma shumë ka anë mami. E atëm, ka dojt, ka gogë. Nejse, është e bukur kjo kur në fakt pozon dhe bën marveshje dhe bën kontrata. E di që fillimi ka qenë shumë i zërtë për ty, është dosh me punu me vetën, është dosh me punu me trupin, është dosh me punu shumë gjatë, dheri sa ke mbri këtu sëtë. Po më interesan me ditë, a kilon vetën unë të najhere pse është doshtë? Po, është... Do më thonë 90% punë nësë është me punu edhe me vetë vetën. Duhet në fillim, do më thonë, kërë e këmë fillu me modelizëm, unë ka duhet shumë mi një kërë në gjinën ma shumë, dhe isa ti, do më thonë, në ato rëthinat, dhe isa mu batë pa kemë, dhe isa ti din gjinja kërë shumë do një kamite,
Po tani edhe me vetvete normal, po non duhet për shembull për mojt vinë trupit, jam krejt do sa që duhet mi lëm do të mira onash me fokusu më shumë në punë ose çfarë do më arrit. Se nëse do më arrit diçka lart nuk është veç hajt, po duhet më bajë punë. Do nik çe sa ske hunger fli. Fli. Forse ta. Ja, forse ske hunger fli, ke hunger pite. Bruma mundon më mik tepër shumë. Se nuk jam domethënë për mua, nuk jam shumë shumë të hajshme. Po më varë për shumë nëse kom në event ose në punë që kom e bo, më duhet më pregatit 2-3 mujë më herët për shumë. Dhe duhet që 2-3 mujë duhet me konë strikt për shumë dhe kom ushtimet e mija që pregatit e vetë. Ama kur të kry për shumë në event atërë tani që atë pregatit momi atë... Ha, atë e s'këshyri. Jo. Pli, kështu, pli, pli, atë e merena që gjithë kështu. Që sa s'ke hongër fli? Jo, ja, nuk bashkë kështu me ditë nuk e di, ama i ka, dikon në shemi gjithë vjeti po. Gjithë vjeti, okej. Okay. Për shumë shqiptar gjithë vjeti, shumë s'ma me fli, ama. Përkraje për familjes ke pas, edhe ke? Po, familja më përkra, dhe më thonë, jo veç në modelizmë, po në gjithë shka. Nëse unë jam i knaqëm e që a bëj, atë e të përdo ma të knaqëm se unë. Atë e kanë qeve më po të knaqëm edhe që a më nevojitët unë përkrajnë për gjithë shka ata. A e pavarësu për të vaj, po jo? Jo, halo, dhe më thonë, unë ka ra që ta dyhet e fundët jam kanë bajgin në për turneje, ose në për botë, e kom shqitit botë. Kështu që kur më këtu të shpia, jam kanë dhe thonë të familja jem edhe bërë në eto. Ama njerë për njerë pa ndodhë diska për shumë nëj, ose nëj punë që dikon ma e gjatë diska, jam shpia dhe më thonë, i pavarën për tëve. Okej, okay. A pëse të pyta, pëse zakonisht na jena i thtarë dhe më thonë, s'kena qefë dhe më thonë, nasi i shqiptarë s'kena qefë kur djemët edhe mësme në dalë për shpijës. Normal, po. E kështu që ajo jena i thtarë shumë të mlajtë dhe më thonë që mësme dalë, në e di që shpeshere kur po flasim pikrish me shqiptarët, po ankohen pak për Norvegjin që po pavarësohen shumë heret. Dhe më thonë, si ti bojnë 18 vjetë pavarësohet dhe më thonë prej prindve, e kështu që nasi shqiptarët kena qef pak me ndajt më ofer, mi pas të mi të ofer vete, se me na mu shpin me nuse, me nusen, me na pru nusen, po me na mu shpin me nipa e me mesa, kështu që... Normal, po ajo është një normal, prind, s'marme që ka prind bot për shumë që kanë qef, që nuk kanë qef me pas të mi në vend shpit vetë, po është edhe një sam për shumë që duhet pak me shiku realitetin për shkak kur je të vyn me ik për shtëpi, domethënë të vyn nëse don me arrit diçka, të vyn për shkak të mu largu, duhet më jap një shans për edhe fëmisë ton. Duhet më jap pak lirin. Po unë kam një vllama të vogël, i kam 9 vjeç. Ah, sugari që. Po unë jam domethënë më i vogël që muna për të mi që presin diçka për me e mi majt ata ose kështu. Se i kam një motër më të madhe edhe një vllo 26 vjet. Po, do më thonë, mu më ka roj të reti. Po, në fakt i kështë i madhi... Mu e ka mazër me më shumë mu se ata. Po, prapë ko ke i madhi për djemëve. Po, po. I madhi për djemëve, kështë që këtë bara kryesore të bjenë ty dje. Po, po, dhe. Zara, ta. Edhe, po, qa me bo. Kur jemi tek pjesa e familjes e krejt saj, unë po du me ta japë një kompliment kështu, personalisht, po du me ta japë drejt për drejt për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin, me komplimentu, me thonë halal i kohë familjes mas parti për gjuhën cilën po e fol qash pasër edhe qash mirë po e fol. Kjo është ajo merita e prindve cilë të vazhdojnë akoma me fol shqip për shpe. Faleminderit, po kjo është dhe më thonë, kjo është jo vise edhe familjes, po është dhe më thonë edhe jemja si personalisht nuk kam qef shalë me hub gjuhën shqipe mas parë, se tradita tona. Nuk mundona për shembull me fol me vllahun ose motrën suedez kurr. S'mu nuk u mëc vet. Po kam qenë gjithë shtëpë dhe sa më shumë jo vetë shtëpë, po edhe me shoqëni edhe me për shembull kur jam me shqiptar me fol gjuhën tonë. Se ndodh për shembull pelana 10 vjet kam fëmijë, unë në Kosovë nuk jam me vend banim. Na shtë unë e folim mirë, por tash fëmia jam e fol edhe më keq, më dopt. Tani fëmia i fëmisë tam edhe më dopt edhe na shtë mas 2-3 gjenerata hub krejt. Kështu që është për mua është e rëndësishme me majtë, më thonë, gjurë në traditët tonë në shumë. Bravo, halal të koftë, po kalëzëm të mu
Baba e nona, atë kanë thonë, djali jam nusën e du Kosovës. Se zakonisht thonë, nusën e dojmë të Kosovës. Po, normal, ajo është... Ata kanë qeve posë, në thonë, një nusë e onë që ja din tradita, i din tradita tona, i din, dhe më thonë, që është mi pritë për në të mi, e, është ndryshe, se përshamë këto tjashtit i kanë tradita ndryshe. Tjashtit i kanë me hongë restorani, jo me i mbaqë. Amo normal, është po fotit nuk i dihet, amo prio e parë është me kanë shqiptare, normal. Kishe ditë shumë në për vendet ndryshme të botës. Kishe ditë edhe saj përket punës edhe profesionit. Cili vend kalon për shtypje edhe cili u pagu mas shumë të edhe mas mirti? Veni që më kalon për shtypje mas shumë të është Amerika. Ato kam qenë dhe më thonë kërë e kom nërshku kontratën time me White Cross Management, me atensin time të modelizmit. Jonë kanë në Los Angeles. Oshtë e kanë bashkë atensia është një pjesë që të Calabasas. Ato është dhe më thonë një pej venëve ma luksoze. Ama jonë kanë edhe në Meksikë edhe në plot tjera venë, ama si atje tjetër botë. Amerika të ofronë shumë. Amerika të ofronë shumë, a shumë atje për dhe më thonë të kë... Bota e modelizmut, përshkak se ka shumë agencione dhe shumë qka ka. Shumë. E të ofronë shumë. Edhe pagesa ma e mirë ka qenë në Amerika, po? Pagesa është ma e mirë, normal, po. Po është edhe mirë se përshamull... Ka dhe tjerë modele përshamull që në suedez, ama... Mua ta që shumë kanë tërgu, kërë kom në shku kërë në tratën, është që unë e kom një pamje jo bashkë të huj, ama jo edhe bashkë skandinave. Po. Është një, do më thonë, një sigur përzimi ato. E qaj është përshamë pak me rrallë, se ka përshamë në Suedez që janë flokbarë dhe janë bashkë djenë që janë skandinavë me sytë kaltërt, ose ka këta që janë matë më shelte dhe... Ama mu më ka konvenu pak si, do më thonë, në këm posë fatë me qëllu pak nërmjetë që ato. Shqiptarë Suedez. Po, po, dhe, pak ma, po dhe, pak ma i përzim. Tek, e di tek modelingu takonjeri shumë, shumë persona dhe më thonë që janë të famë shumë. A ki pas nëj modele, apo nëj modele për shambull që ki pas që e gjithë mund me taku edhe atë karo rrasë me taku? Nëj model për shambull ose modele që këm pas gjithë mund, jo, nuk në karo, më në karo me taku për shambull Jeremy Mix, që është kogja i famë shumë. Pa. Kris Jenner, nona e Kardashians, edhe Taylor Hill. Edhe është një modele Victoria's Secret. Që edhe... dhe më thoni këm pas, ama i kom taku, kalu me ato në agjensi, ama jo diçka ma shumë. Ma nai biseda diçka jo, ama do të thon çi kom taku si fytyra. Ishin interesant kjo? Është një ndjenjë interesante se për shembull i ke pa në rrjetet sociale ditë për ditë gati. Edhe kur të shah live të duke edhe që kjo është që e kom pa për shembull në për portale ose në për Facebook, sa ama jo diçka edhe ai person është ama. Është një ndjenjë normal, pak ma nuk mund me kuptu bash, po. Okej. Po duam të pyet punën e shteteve dhe vendeve, domethënë djemve dhe çikave që të kanë me qenë edhe në qoftë te gara, po edhe në anën tjetër sa i përket modelizmit. Të kanë mu taku me shumë djemë dhe çika. Kur ju këtoni jam shqiptar, kosovar, çysh kam prit. Shumica nuk e din nëse i thu përshamë jam pej Kosovë, ma shumë i thonë përshamë jam I'm Albanian. Do më thonë pej, a vëdhen, ata e kuptoj ma shumë, po tani nëse i kena ai biset ma gjatë, ose nëse jena të fol për prejadër, kështu tani i kallëzëm përshamë pej Kosovë, është një shtetë ma i vogël, ama është si Shqipnia, dhe, ama shumica nuk e din. Nuk e di, për shembull, në Amerikë është pak më bashkë te modelizmi, do të thonë me çdo personat që kanë pas rast me fol, nuk u kanë sa që njohshme. Po do të thonë është edhe një klasie ime, se do të thonë mund na kam shans me çit emrin ton në hard dikon më me rrit pak më shumë. Okej, okay, a kena ai këngëtar apo këngëtare që e pëlqen? Pe femrave nuk e kam asnjë për shembull diçka që e ngoj bash, po kështë pas që e më donë së fatë me kënë kështë? Me naj Beyoncé, Rihanna, Rita Ora... Rihanna në është ta. Rihanna është Rita Ora. Amo... Rihanna, nëse...
nëse bëhet Rihanna. Okej, shqiptare, a ki në ikon që pëlqen pi tonave? Shqiptare, dhurata dora më pëlqen tepër. Dhurata dora? Shqiptare, po. A ma një telefonin që atje? A ma një telefonin? Se valin e kam. Me valin e kam 3G dhe 4G në kuda që shkoj. Edhe kështu që nuk është problem. Dhurat, e kam një suedez qëto shqiptar. Spotin e radhës me pas. Që djallë është. Okej, okay. Më pëjtë që ki? Ma gjithë një puna. Qërë të nga kryu në krejt, vi që au pa pare. Së ka nga pa pare, bëj, normal. Shaka puna, kështu që flasë me dhuratën, përshkak që kom ikni mi kjerështë edhe kom shoqë shumë të mirë. Edhe flasë me dhuratën, edhe pse jo, pse mësë me konë në spotin e radhës dhuratës. Pse jo, nëse... Ajo ka qef, pse jo. Pse jo. Pse jo. Pse jo. E the që kontratën e ki me agjensionin shumë të mirë, në më tonë që është në Amerikë, por edhe në anë tjetër ki pozu edhe ki bo fotografi për shumë e shumë kompani. A ki në një kompani që kishtë të tonë që tu kisha dasht me pa vetën edhe shoh vetën, apo kisha pas qef me punu për qëtë kompani? Po, është për shambull, me kom shumë pjese Dolce & Gabbana ose Giorgio Armani në Itali dikon, është një pej shkollëve më të ndalta që mund është me kanë pjese. Po, do më thonë, duhet me këqyrë në aeroferta, duhet me këqyrë edhe duhet mu taku dikur në midis edhe me kompani temë dhe me agjensi temë, se duhet e kom një kontrat 3 vjeqare. Ta është qdo fejë që jo më vjen mu, duhet njerë me shku për mes asoj dhe i të une. Po, se duhet, do më thonë, me pranu ata njerë, se edhe agjensia jam unë një monë shumë për kontrata për shenë rrëme. Kështu që me që më është, dhe më thonë, me kam pjesë e Armanit, ose do që ka banë është një bagi. Bagi punë e madhe. Bagi punë e madhe. Prej punës tone, eksperiences tone, shëtitjeve tuja, e përmenda Amerikën, dhe më thonë, po për kështu, për relaksim, cili prej vendeve të kalion për shtypje? Për relaksim, kisha thonë Tajlanda. Tajlanda? Po. Është, do më thonë, është një shtetë bagi varfëm, ama për më relaksu, për me pasë, do më thonë, kohën e mirë, qetë, dilë, do më thonë, më lamë, është Tajlanda. A e konë me shokë, a me shoqe? Me shoqe, më konë. Me shoqe? Po. Së pas ke bo mirë, se në Tajlanda për e bërë vlogë. Jo, be. Okej, okay. Ej, gëzuan i me, se së veta, birë pesë edhe në tërqi me qërbu, ej, është ka qa, edhe unë e tango, gëzuan. I dojmë prodhimet vendore na, kur jonë. Shumë. A ka birë pesë, e di? Jo, nuk ka rrita, ma duhet me pru. Duhet sa ma shpejt edhe me shku edhe bira pesë edhe në Suedi. Jo, sa është vina e marka një gaj, ba se në. Okej, unë veç për të rojë gjithat mirat, po të rojë sukses, po të falenderoj për zemërsisht që ishe pjesë e misionit Nikave më Labin, apo Samër Nikave më Labin, që erdhe drejt Rivierës Turke, që erdhe bashkë drejt hotelit edhe nuk bashkë kanë gjitë e grupit. Qështë të dokë përgjësi, dhe më thonë, edhe hoteli, edhe grupi, edhe... Falenderoj shumë asparë për ftesën që ma keni bërë, edhe knajtësia ishte imja, dhe më thonë, me kom pjesë i këti programi. Mirë pritë e o konë maksimum, diska o konë perfekt. Edhe hoteli, edhe staff, edhe kejtë. Okej, okay, une veç për tëmë suksese edhe matë më dhaja, sepse kja rritë mjaftë, po besojmë dhe urojmë që qohim edhe pse jo në pista Dolce & Gabbana, apo edhe pista edhe shumë matë më dhaja, por në nënë tjetër, sukses sa më naltë e më naltë e më naltë. Falim dhe shumë, dhe më thonë ato janë edhe arritet e mija që pinjeku, po ishalla. Ishalla, gjithka ishalla. Okej, okay, për ma te, për kështu që paka shumë, dhe më tonë që edhe për shikuesit, unë tani këto momente po e sjeli pak so edhe disa prej fotografijave që ku mundin i faktikisht edhe me gjithë, sepse rjetet sociale janë Instagrami, Facebooku, Snapchati, komunikimet ndryshme janë,
Se harova me pyt, a I shfar model më bon Kosovë. Edhe për ta bëj për qëtë pytje, s'kom qare. Po më varet, kjo është për shambull puna modelizmë të është, do me thonë, e bon një punë për një pelonën, për një firmë, ose mund me kone tesha, mund me kone najpije, për të shka. Po pse jo, onë, do me thonë, në kom vend një Kosovë, e kur vinë Kosovë një nga sikur në shpe. E bojnë me knasi. Me knasi, po a e dinë sa pare e bojnë modelat Kosovë? Nuk është, unë këtë punë bëjmë me qefë, nuk e bëjmë për parë, unë jëmë hi për, në më thonë për që e du modelizmin. A, dënë më në me majtë, më në është familje, më në është fi, më në bëjmë për qefë. Pare të vinë tjetër ka, ama për me bëna i punë Kosovë, nuk presë për shamull për parë shumë. Ka vinë pare, prish, ka vinë pare tjetër ka, prish. Pikun. E me pik zbënë. Problemi maj madhë është që, në pak nëse ke për gjithë botën e modelizmit, tash po e plasim shumë hapta, se në Kosovë nuk mundesh me mbijetu me botën e modelizmit. E di që në Suedi mundesh edhe çdo vend tjetër të botës mundesh me mbijetu edhe mi pas kushtet kogja të mira, po të pak të jonë ata mashkuj cilët mrinë prej botës modelizmit edhe kanë kushtet mira. Po asë në Suedi nuk është qa që madhe kjo dhe më thonë me modelizm, asë shumë të është në Amerikë. Po dhe më thonë në që i kom agjensin tem, a jëmë një mon shumë edhe për dhe më thonë puna që i bëdhe në Suedi, dhe më thonë agjensia jem për kujdeset për to, për kujdeset për shumën e parëve kejtë. Edhe dhe më thonë, ta është një firmë suedine se ja bëjmë një punë atëme, dhe më thonë ata e din që e kom bështjetën pej agjensis tem që është e madhe në Amerikë, edhe din që duhet për shambull me pagu pak ma shumë se nëjë model të thjesht pej Suedia. Kështë që pa ma asë në Suedinë nuk është qa që madhe, për ma shumë të është dhe më thonë në Amerikë, në Itali, të... Okej. Unë edhe njerë për tëmë, fajmë djerit. Fajmë djerit për ti. Për tëmë që ndërëni bashkë me ne, e për mu vesh, si unë e kështu, e dini melodia për eksi është, shkoni veshëni, shkoni vizitojni, ka gjona interesante, po, për tëmë që ndërëni prap që ndërëni bashkë me ne. Që ndërëni me ne, sepse prap vinë sende tjera të bukura edhe interesante. Ku tjetër? Vishtë të këni në Koavizion.